Të humbasësh bashkëshortin, një nga njerëzit më të rëndësishëm të jetës, është nga ato ngjarje tragjike pas të cilave është realisht shumë e vështirë për t'ju rikthyer jetës normale. Imagjinoni kur një ngjarje e tillë pasohet nga të tjerat, një pas njëshme, po kaq tragjike, sa e vështirë duhet jetë për t'ju rikthyer normalitetit. Personazhi i sotëm në pasditën Top Channel që do të rrëfej historinë e jetës së saj është Adriatike Lami. Ajo është poetesh, është specialiste e arsimit, tashmë është nënë e 2 djemve të rritur e do të tregoj vetë se si ka përballuar ngjarje tragjike në jetën e saj për t'u rikuperuar shpirtërisht e për të vazhduar jetën e mbi të gjitha për të parë përpara. Në mënyrë më të qetë, mund të them se e gjithë familja atëherë e madhe, kemi qenë në momentet më aktive që mund të jetë një familje. Në momentet e ndërtimit, rindërtimit të gjërave, qoftë fizike, qoftë shpirtërore, që të ndërtimi një shtëpie të re, ndërtimi i punës, i ëndrrës për karrierën, i lindjes dhe i rritjes së fëmijëve, por pse jo dhe ndërtimi të marrëdhënieve të cilat kanë bëjnë dhe me të përditshmen, por dhe me ato që lidh rinin e njeriut, me ato të sotme që përjetoja në atë kohë dhe me gjëra që do të vini më pas. E gjitha kjo më jep të një lloj dëshire për të rendur dhe për të kapur gjërat sikur dita nuk mjaftonte. E kisha këtë lloj ndjesie, atëherë ndryshe nga sot ku jam person i gjallë, person aktiv, por hapi im është bërë më ngadalt, më i matur, jo më ngadalt, ndërsa atëherë këtë hapi hidhja më shpejt, më larmishëm ndoshta, më pa frikën e asaj se çfarë mund të ndodhte pas hedhjes një hapi. Ka qenë momenti kur unë kisha bërë një kthesë në karrierë, kisha rifituar një punë të re, investoja fuqishëm tek ajo, ishim me 2 fëmijë të vegjël dhe në një nga këto ditë aktive ndodhi që papritur njeriu humbet një nga 3 gjërat më të rëndësishme që ndërton për të ardhmen e tij, për jetën e tij, për të përditshmen e tij. Ndodh që këtë lajm ta marrësh edhe në mënyrën më të çuditshme dhe më të papritur të mundshme. Mjafton një telefon, kishin dalë telefonat dhe në atë kohë, të të bindet celulari në një mbledhje gjatë pune ose në një mbledhje tepër të rëndësishme, i bindet që diçka mund kishte ndodhur. Dhe kjo që pak a shumë panorama e asaj dite, më radh celulari, ishte ime më, e cila më dha një lajm që edhe pas kaq vitesh nuk guxoj ta përshkruaj me ndjesinë edhe përjetimin e asaj dite. Ishte lajmi i humbjes së tim shoqi, sepse ai kishte vdekur në mënyrë të menjëhershme, të papritur, fatalisht, nga zemra. Dhe nëna sigurisht ma dha me njëherë të lajmë. Dhe ajo kërkonte një farë ndihme. Unë isha një person që sipas saj kisha i zgjidhja situatat. Dhe ajo kërkonte që dhe atë situatë që më përkiste realisht mua të zgjidhej po nga unë. Vrapova, dhe me miq që rendim sigurisht pas meje, me frustimin e momentit për të mos besuar atë që mund gjeja, por dhe me frikën dhe me atë vetdijen e njeriu krejt të zgjuar në thonjza që e di se çfarë mund ta pres. Gjërat kishin ndodhur, vrapimi im i atij momenti nuk ishte vlejtur për të shpëtuar atë që unë pretendoja, jeta e tim shoqi ishte ndërprer aty. Dhe ne ishim gjithë pa mundur pranë tij, pa mundur që t'i jepnim ndihmën që duaj ose që njeriu i afërt dhe i dashur pretendon t'i jap familjarët e tij. Ka qenë një ditë maj, dhe që nga ajo kohë majet nuk janë më... Unë i përjetoj, kur vjen muaj maj, domethënë, është fundi i pranverës, fillimi i një vere të nxehtë, dhe sigurisht që ka atë peshë përjetimi, kujtimi, rikujtimi, dhe duhet ta ketë atë peshë. Normalisht, në normale është ta kesh atë peshë. Peshën e një humbje që, sido që të vijë jeta, nuk them që nuk zëvendësohet. Që shëmbet një gjë e madhe, nuk di me çfarë ta krahasoj, po e krahasoj me çatinë e një shtëpie. Të duket sikur të bie mbi kokë dhe ti mbetesh në një qiell të hapur,
por në një qiell të hapur kur nuk sheh as hyjet, as hënën, por vetëm ndoshta re, një qiell të vrejtur. Por sigurisht për jetimi është dramatik, humbja është e frikshme, e tmerrshme, e dhimbshme. Dhe ajo që me cilën unë jam deshur ka të bëjë me faktin që vdekja, domethënë të humb ose të vendos përballë një muri që ti nuk mund ta kapërcesh. Fjalia e parë që i kam thënë vetes, e kam thënë me zot lart, pavarësisht aty kisha njerëz, domethënë si do shkoj pas kësaj, çfarë do bëj unë, fëmijët, unë, çfarë ishte gjitha kjo, domethënë. Ose çfarë kam bërë unë që më raj gjitha kjo, domethënë janë pyetje që ti ja drejton pafund vetes, me peshën e gjërave që ti mund t'i kesh kryer dhe fajeve që mund t'kesh bërë. Por ndërkohë fillon të kuptosh ky është momenti i parë, nga ana psikologjike njeriu nuk don ta pranojë atë që ndodh. Dhe sigurisht unë që merrem dhe me letërsinë të lexuarit, krijimtarinë, pse dhe psikologjinë, arrit ta perceptoj që të mos pranorit është një periudhë e parë dhe që njeriu ka raste e ka përcen, ka raste që i zgjat shumë, ka raste që dhe nuk e ka përcen. Për fat, them për fat, sepse kjo vare nga dëshira ime, por nuk ishte plotësisht në dorën time, momentin e mos pranimit unë e ka përcjella shumë shpejt. Mbaj mend atë ditë në shtëpi ka rendur djali i vogël dhe gjithë meraku im ishte se si t'i prezantoj kjo gjë atij. Familjarët mi shumë dashur, sigurisht që morën përsipër me djalin merremi ne, por unë kërkova që fëmijës tim t'ia them vetë këtë gjë. Gjeja formën, mënyrën që ajo humbje tepër e madhe të thuaj në mënyrën më normale, më të thjeshtë, më të pranueshme dhe më të vërtetë. Gjithmonë dhe për këtë e kam vlerësuar pak komunikimin me fëmijët e mi me kohën, kam qenë pro të vërtetës. Në atë kohë lexoja plot gjërat që kishin të bërë historitë të ngjashme me timen. Shikoja filma të kësaj natyre dhe isha shumë e vëmendshme ndaj ngjarjeve të ngjashme. Dhe vija re që nënat, motrat, njerëzit që kishin humbje, përpiqeshin që fëmijëve të vegjël t'ia përsillnin këtë nëpërmjet transformimit të vërtetës. Duke thënë shiko se ka ndodhur, është pak larg, do të vi një ditë tjetër, etj, etj. Unë nuk kam luajtur me këtë kartë, jam ulur në gjunjë, i kam dhënë dorën të voglit tim dhe i kam thënë që babi nuk do t'jetë më. Sigurisht që unë nuk mund t'a dija në atë moment se si do t'a perceptonin fëmijët, djemt. Por ka qenë një luftë e përditshme më pas e marrjes me psikologjinë e tyre, me veprimet e tyre, me e marrëdhënieve për të komunikuar jo thjesht për këtë, por mbi ato që çka ne do të bënim. Dhe ne kemi folur më pak dhe kemi bërë më shumë. Për shembull, kemi pasur ditë të caktuara kur na duhej të kujtonim gjërat e humbura. Nuk flisnim shumë për to, po i merrja për dorë dhe çonim një lule atje ku mund perceptohej që mund të ishte personi që ne kishim humbur. Zgjidhim ditë me diell, zgjidhim mëngjeset e dielave, që jo më kot, që të kisha kohë, që mos vrapoja për te puna, për të angazhimet e tjera dhe të më ndërprite ajo pjesë përjetimi dhe ajo pjesë shpjegimi midis meje, fëmijëve dhe asaj bote tjetër. Kështu i ndërtuam ditët pas asaj dite të parë. Unë kam pasur një fëmijë dhe një rini tepër të qetë, tepër normale. Rritur në një familje të kujdesshme, vajze vetme, investuar për shkollimin tim, për kulturën time, për dijet e mia, për qetësinë time, papritur ndeshesh me gjëra që të prishin qetësinë, të prishin këndvështrimin mbi estetikën, mbi të bukurën, mbi jetën, mbi vdekjen dhe mbi dashurinë. Por kur i mat më pyeste një herë një personi që ka ndikuar ndoshta më shumë në jetën time për mirë, si ka mundësi që ti arrite të dalësh kaq mirë nga gjitha kjo, i kam thënë, fal një fëmijë të mirë dhënë nga ti. Unë kam një libër të fundit në të cilin kam përcjell pikërisht
kronologjinë artistike, le të themi, të humbjeve dhe peshën, organizimin, përjetimin dhe atë çka mbetet pas tyre. Dhe me një distancë të kësaj natyre shoh që humbjet kanë qenë kaq një pasnjërshme sa unë nuk kam pasur kohë të mendoj. Në humbjen e parë sigurisht që përjetimi ka qenë tepër ndoshta nuk do dija të dilja nëse nuk do kishte ndodhur tragjedia ose drama e dytë. Pas humbjes së tim shoqi, unë kam humbur dhe tim vëlla në moshë shumë të re, fatalisht dhe ai, dhe çuditërisht po nga zemra. Ajo që më bën t'i rikujtoj dhe t'i lidh të dy bashk, është se ato kanë ikur nga kjo jetë në të njëjtën ditë. Kanë një datë lindje, kanë dhe një datë ikjes nga kjo jeta. Kjo sigurisht që është duket kështu si jo i bërë me dorë ose si e bërë me dorë, por njeriu kur ndodhin gjërat bën një lloj lidhje, paktën ne që edhe lexojmë e quajmë pak fataliste. Ose në konceptin e letërsinë, në këndvështrimin letrar si balada. Në momentin që ti pret të organizosh dhe të kapërcesh një gjë, ndodh pikërisht një gjë që ti nuk e prisje. Vështroj e dy prindrit e mi, nuk besoj se ka humbje më të madhe se humbje e fëmijës. Dhe këtu gjeta motivin dhe forcën për të thënë, kjo është më e madhja, dhe përderisa kjo është më e madhja, unë duhet gjej një mënyrë që t'jem forcë këtyre prindërve, fëmijëve të mi dhe vetes. Sigurisht që kur ngjarjet vinë njëra pas tjetrës, ngjarjet e lumtura që vinë njëra pas tjetrës të trondisin dhe jo më fatkeqësitë. Me sa duket i me më, natyrë më ndjeshme, nuk arriti ta kapërcente humbjen e dy djemve siç thoshte ajo. Ikën dhe mami nga kjo jetë, në një moshë respektivisht dhe ajo jo të re, jo në kohën e dur që e quajmë në gjuhën e përditshme iku me moshë dhe me kohë, por respektivisht e re. Më zhduku shumë e padrejtë, sigurisht, por me humbjen e nanës kam menduar që në një farë mënyrë njeriu nuk ka shumë gjëra në dorë. Paktën gjërat që kanë të bëjnë me jetën dhe vdekjen. Janë dy koncepte estetike të cilat ne ndërtojmë jetën vetë, por humbjen nuk e ndërtojmë dot. Kështu që pas kësaj fillova ta ridimensionoj të menduarit, që të mos e lëndoja veten nga dita në ditë. Për shembull, me Timat kishim një kafe të së shtunës. Janë gjëra shumë thjeshta që ndërtojnë ndoshta ditën e njeriut dhe e bën njeriun pak më rezistent, pak më të mirë, pak më të zotin për të ecur përpara. Dhe te kafja së shtunës nuk flisnim më për gjërat, rikujtonim gjërat që kishim humbur, por çfarë do bënim. Ndoshta unë me Timat ngjaja shumë edhe si natyrë dhe duke njohur me sa duket edhe dobësitë e njëri tjetrit, ne nuk merreshim me dobësitë, po merreshim me pikat e forta. Dhe duke ndërtuar këtë sistem komunikimi, ne ndërtuam hapin e parë. Kështu e shohëm pas kaq kohe se atëherë nuk është se e bëm me plan që do të bëjmë këtë gjë dhe për të kapërcyer këtë gjë. Gjërat hynë në një ritëm të natyrshëm dhe ndoshta natyra njerëzore zgjedh që një pjesë njerëzve i bën më të fortë. Kjo ka qenë e para. E dyta ka qenë komunikimi me fëmijët e mi. Unë jam e fat, kam 2 djem, me të cilët edhe sot që janë rritur, nuk janë më aq të vegjël, komunikoj dhe arrim të kapërcejmë bashk një pjesë mirë gjërave. Unë nuk e ndjej veten thjesht mami tyre, por jam si një motër e madhe, si një nënë e vogël, si një shoqe, mike, që për tematikat saktuara mund të flasim, luajmë bashk, dalim bashk, deri sot pushimet dhe arktimet i bëjmë bashk, festave nuk ndahemi. Ne tashmë jemi një familje e vogël, që përpiqemi të ecim përpara, është gjëja më e thjeshtë e kësaj bote. Tu nuk është se kam shkruar vetëm pasi kanë ndodhur gjërat. Unë kam shkruar që fëmijë, kam botuar që fëmijë, kam fituar çmime që fëmijë. E fus veten te poetët e viteve 90, por në fakt e fus veten edhe te ato njerëz që i jap vendin prioriteteve në jetë. Deri në një farë momenti prioritet ka qenë familja ime dhe rikrijimi i gjërave
të cilat në disa momente stopojnë karrierën, pse jo dhe letërsinë, të marrurit me letërsi. Një libër i cili fitoi një çmim kombëtar doli para gjithë këtyre humbjeve. Por pas humbjeve unë kam pjesën më të madhe dhe më të mirë të krijimtarisë time. Them më të mirë sepse i qëndroj asaj që njeriu kur shkruan mbi gjëra të vërteta dhe mbi gjëra që i ndodhin vetë, letërsia dhe arti është gjithmonë më i mirë, është më i vërtetë. Një nga arsyet që unë dhe them njeriu në përgjithësi ecën përpara është se ekziston dashuria. Nëse dashuria nuk e mbush, jo nuk e mbush, por nuk ekziston te njeriu, nuk hecja do të jetë gjysmake. Do të ecësh deri në një hap, do ndjesh pak lodhje, do ndjesh pak një trajtshmëri, do ndjesh pak edhe një hap prapa mund ta bësh. Dashuria është motivi, por unë nuk e përkufizoj ose përcaktoj vetëm dashuri për djemtë, e cila është e para, dashuri për karrierën, por dashuri për njeriu që mund të qëndrojnë krah momente të caktuara. Nuk kam asnjë lloj kufizimi dhe asnjë lloj skepticizmi se si do të jetë jeta ime. E kam marrë natyrshëm, porta është e hapur, por sigurisht që gjërat mund të ndodhin dhe mund mos ndodhin kurrë. Unë vetë nuk preferoj të marr këshilla. Jam natyrë që dhe kur më japin një këshill e kam harruar para se këshilluesi të arrijë drejt fundit. Dhe nuk marr përsipër, domethënë që këto që them këtu janë formën e këshillave. Ngjarjet njerëzore janë nga më të ndryshmet. Dhe qasjet se si njeriu afrohet dhe largohet ose distancohet nga ato janë detyrimisht të ndryshme. Varet nga gjendjet sociale, varet nga kultura e njeriut, varet nga marrëdhëniet njerëzore që e rrethojnë etj. Varet nga fëmijët dhe familja që ka më tej, varet nga këndvështrimi që ka për gjërat, nga ajo që bën jetën e përditshme. Por dy gjëra unë them që janë thelbësore. Familja, ciladoj pjesë e familjes të mbetet është gjithmonë e rëndësishme. Dhe puna e përditshme. Puna e përditshme dhe shanset që ajo t'jep. Në njohjet me njerëz, në aktivizme të ndryshme, në çdo gjë. E rëndësishme është që jo thjesht të ecësh duke sikur mëson ritmin e një rruge të panjohur, po e rëndësishme është që të ngrihesh në mëngjes me idenë që unë sot nuk do të rri te shtëpia, por do të bëj ato që duhet bëj dhe që kam ndërmend të bëj edhe për të nesërmen. Forca e vërtetë e njeriu duket realisht në momente shumë të vështira. Këtë na e dëshmoi edhe një herë kjo histori që ndoqëm sot zonjës Adriatik Elami. Ne kthehemi pas pak.